dronët mund të kapin atë që normalisht si u I lirë nuk mundet. Ata mund të fluturojnë në qiell dhe të shohin gjëra që nuk janë të destinuara për t'u parë. Sot do të shikojmë disa nga gjërat më rënqethëse të kapura nga dronët. Burri indian I bllokuar në buz të shkëmbit. Ajo që supozohej të ishte një përvojë argëtuese do të kthehej në një makth absolut, ndërsa një I ri në një udhëtim me miqtë e tij u bllokua në një faqe vertikale të një kanjoni të izoluar. Burri I quajtur Babu ishte nisur për t'u ngjitur në kodrën shrot me dy të tjerë, kur ai rrëshqiti dhe mbeti I mbërthyer në të çarën e kodrës. Miqtë e tij më pas do të provonin gjithçka, nga shkopinë të drurit deri tek trungjet dhe madje dhe litarët, përpara se të vendosnin të zbrisnin poshtë kodrës në mënyrë që të kërkonin ndihmën e fshatarëve dhe autoriteteve lokale. Pamjet vizuale nga një drone tregojnë atë të ulur në atë që duket një pozicion I pasigurt në një pikë të shkëmbit. Djali mund të shihet I ulur në një të çarë në kanion mjaft lart, poshtë majës së kodrës. Do të bëheshin disa përpjekje për ta shpëtuar, por asnjëra prej tyre nuk ishte e suksesshme, duke përfshirë përdorimin e një helikopteri për ta sjellë atë poshtë. Babu po përballej me vapën përvoluese, pa ushqim e ujë, dhe kishte ngecur në të nxehtin e padurueshëm të ditës. Dhe në motin me ere të ftohtë të natës, duke pasur edhe frikën e kafshëve të egra njëkohësisht. Deri në atë kohë të gjitha përpjeket për ta shpëtuar që nga policia në forcat luftarake dhe madje edhe rojet bregdetare ishin të pasuksesshme, derisa vetë kryeministri do të ndërhynte duke kërkuar ndihmën e ushtrisë për të shpëtuar të riun. Operacioni I shpëtimit filloi pasi oficerët e ushtrisë u zvarritën për orë të tëra për ta arritur atë. Ata I dhanë ujë para se ta ndihmonin për në majë të kodrës. Pamjet me dron të ushtrisë indiane do të tregonin momentin që Babu doli I sigurt me ndihmën e një litari, ndërsa ekipet e shpëtimit e brohorisnin. Kjo ishte një ngjarje të mërshme për të dëshmuar dhe shumë njerëzve u kujton filmin 127 orë të Danny Boyle, por ndryshe nga filmi I Boyle, ushtria indiane e shpëtoi njeriu në fund. Njeriu më I vetmuar në tokë. Brazili është shtëpia e shumë fiseve të panjohura. I quajtur njeriu më I vetmuar në botë, një antar I panjohur fisi etnik që jetoi vetëm në pyjet tropikale të Amazonës për më shumë se 20 vjet, do të kapej në video për herë të parë. Personazhi misterioz është kapur duke goditur një pemë me anë të një sëpate të punuar me dorë në territorin indigjen. Ai është antari I fundit I mbijetuar I një fisi të pakontaktuar që u masakrua në vitin 1995. Banorët indigjen të Tanaru kanë qenë detyruar të largoheshin nga tokat e tyre dhe u nënshtruan një sër sulmesh brutale nga gjatarët që me siguri ishin punësuar nga kolonistët dhe fermerët. FUNAI, Departamenti I Çështjeve Indiane I Qeverisë Braziliane, konfirmoi se prania e burrit ishte zbuluar që në vitin 1996, por është respektuar dëshira e tij për të shmangur kontaktet me shoqërinë njerëzore. Megjithatë, ata kanë kaluar 22 vitet e fundit duke monitoruar territorin e indigjenëve në mënyrë që të sigurojnë që ai të mbetet I mbrojtur. Zyrtarët kanë vëzhguar kopshtet që burri ka ndërtuar në të gjithë pyllin, ku ka kultivuar misër, banane, papaja dhe gjërat të tjera, së bashku me vrimat deri në 180 cm të thella, të cilat ai përdor për të kapur kafsh dhe gjithashtu për të fshehur. Burri besohet të jetë diku nga 55 deri në 60 vjeç dhe jetoni vetëm në pyjet tropikale të Amazonas. Emri I tij, fisi dhe gjuha e tij mbeten ende një mister. Gjetja një personi të zhdukur në breg të lumit. Tani nuk mund të presësh vërtet të gjesh një person të zhdukur në mes të natës, aq më pak të gjesh një në bregun e lumit në mes të natës. Por kjo është pikërisht ajo që ndodhi në prill të vitit 2021 në Avon, Somerset. Duke përdorur WhatsApp, një telefonues I dha policisë detajet e vendodhjes së fundit të njohur të mikut të tyre, e cila ishte në një zonë të largët bujqësore me lumenjë dhe përrenjë aty pranë. Ishte errësirë, kishte mjegull dhe temperatura ishte më e ftohtë se zakonisht, gjë që tregonte se mirëqenia e personit ishte në rrezik. Policia do të kontrollonte zonën, por nuk mundi të gjente personin e zhdukur në kushtet e dhëna. Kështu ata më pas kërkuan ndihmën e shërbimit zjarfikës për të lokalizuar individin në këtë natë të errët dhe me mjegull. Një dron do të vendosej nga stacioni I departamentit zjarfikës dhe duke përdorur kamerën termike të dronëve, ata do të përpiqeshin të identifikonin zonat ku ekipi I shpëtimit Swiftwater do të mund të hetonte më tej. Megjithatë, vetëm pak çaste më vonë, ekipazhet do dallonin një imazh dhe kur ta zmadhonin, ata mund të shihnin qartë skicën e një personi të përkulur pranë lumit. Ekipet e shpëtimit u urdhëruan menjëherë dhe u drejtuan në vendodhjen e saktë, ku më pas shpëtuan personin e zhdukur. Policia më pas filloi hetimin si dhe investimin e mëtejshëm në teknologjinë e dronëve, pasi kjo sapo I kishte shpëtuar jetën një personi. Droni I policisë. Fal teknologjisë moderne të dronëve dhe mendimit të shpejtë të policisë,
Një viktime një aksidenti automobilistik do të shpëtohej teksa ishte shtrirë pandjenja në një hendek 1.8 metra të thellë në rrësirën e natës. Droni u lëshua pas orës 2 të mëngjesit, kur dëshmitarët thanë se kishin parë një burr duke u larguar nga vendi I aksidentit, ku një makinë ishte kthyer në anë të saj. Të dëshpëruar për të gjetur shoferin e makinës, policia e Lincolnshire përdor dronin e tyre të pajisur me kamera termike për të kërkuar vendin e ngjarjes. Brenda pak çastesh, droni arriti të gjente shoferin pa ndjenja në një kanal të thellë, 160 metra nga vendi ku kishte ndodhur aksidenti. Pamjet mbreslënëse tregojnë dronin duke gjetur njeriun për shkak të nxehtësisë së trupit, ndërsa I shtrihet disa metra larg rrugës kryesore ku kishte humbur ndjenjat. Një oficer policie më pas u pa duke ecur drejt burrit që drejtohej nga piloti I dronit. Kur e gjen, ai thret një oficer tjetër, I cili shihet duke vrapuar drejt vendit të ngjarjes, dhe ndërsa një ambulancë telefonohet. Njeriu fillimisht nuk reagonte dhe ishte hipotermik, por çdo gjë do të ishte në rregull për shkak të reagimit të shpejtë të dronit që do t'i shpëtonte jetën. Liçeni I ndezur I lavës. Të marrësh pamje nga afër të brendësisë së zjarrit të vulkaneve që shkëlqejnë në lavë është pothuajse e pamundur. Por fal një kostumi të veçantë nxehtësie dhe një teknologjie mjaft të avancuar, aventurieri I guximshëm ishte në të vërtetë në gjendje të kapte në kamera thellësitë të tërbuara të një vulkani. Ky filmim I jashtëzakonshëm dokumenton udhëtimin e tmerrshëm të Sam Cosman dhe ekipit të tij në kraterin Embrim, një nga 7 liçenet e vetme të lavës në planet, I cili ndodhet në ishullin e largët të Embrim në Republikën e Vanuatu. Në vitin 2014, 33-vjeçari Sam do të linte shtëpinë e tij në San Francisco të Kalifornisë për të përmbushur ëndrrën e tij si një tregimtar digital dhe eksplorues. Sam dhe ekipi I tij do të përdornin drone të teknologjisë së lartë, kamera të realitetit virtual dhe sensor biometrik të veshur. Të gjitha për të mësuar më shumë rreth gjeologjisë së një mjedisi kaq ekstrem. Qëllimi I projektit ishte të kuptonte më mirë se si jeta mikrobike mund të ekzistonte dhe të kolonizohej në një mjedis kaq ekstrem. Dhe rezultatet do të ndihmonin shkencëtarët të kuptonin më mirë vulkanin dhe tregonin se si kamerat fluturuese të kontrolluara mund të çojnë përpara shkencën dhe eksplorimin. Ndërsa ishte një udhëtim I rrezikshëm, I cili përfshinte gaz toksik të mbinxehur, gurë që bien, shi acid dhe shpërthim të dhunshëm të shkëmbimeve të shkrirë, ekipazhi u kthye në mënyrë të sigurt përpara se një shpërthim I madh të ndodhte, shkaktuar nga një tërmet. Një shpërthim I cili mund të kishte vrarë çdo në zonë, qoftë edhe nga larg.